Gjykata kushtetuese e Kosovës publikoi sot akt gjykimin e plot me të cilën shpallet i pavlefshëm votimi i qeverisë së kryeministit Abdulla Huti, duke hapur rrugën për shpalljen e zgjedhjeve të reja të parakoshme. Vendimi i saj jo i plot u shpall më 21 dhjetor të vitit që lan pas dhe pasoi kërkesën e lëvizjes vetëvendosje për vlerësimin e ligjshmërisë së pjesëmarrjes në votim për qeverinë e udhëhequr nga Lidha Demokratike të deputetit Etem Arifi, i cili ishte i dënuar me 1 vjet e 3 muaj heqje lirie për mashtrim me subvencione. Qeveria e Zotit Hoti u miratua me 3 qershor të vitit të kaluar me 61 vota në parlamentin me 120 vende, minimumi i mundshëm për konfirmimin e një qeverie të Kosovës, e cila ka nevojë vetëm për një votë më shumë se 50% për të miratuar. Pa votën e Zotit Arifi, ky minimum nuk do të ishte i arritur. Sipas kushtetutës së Kosovës, mandati deputetit mbaron ose bëhet i pavlefshëm nëse dënohet me vendim gjyqësor të formës së prirë për vepër penale me 1 ose më shumë vjet burgim. Në akt gjykimin e plotë të gjykatës kushtetuese thuhet se asnjë person nuk mund të fitojë dhe të mbajë mandat të vlefshëm të deputetit nëse është i dënuar për vepër penale, sikurse parashihet me kushtetutë apo ligjin për zgjedhjet e përgjithshme, me vendim gjyqësor të formës së prirë nëse ka një vendim dënues që është në fuqi në Kosovë. Gjykata kushtetuese thot se për të shmangur në të armët situatat të tilla, duhet bashkërendim institucional kur bëhet fjalë për kandidim në zgjedhje parlamentare dhe ushtrimin e mandatit të deputetit nga ana e personave të dënuar për vepra penale. Vendimi i gjykatës kushtetuese që në shpallin e ti më 21 dhjetor të vitit kaluar në zitit e bate nëse kryetari lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti mund të kandidoj pasi që në muajin shtator të vitit 2018, gjykata e apelit vërtetoj një vendim të muajit janar të ati viti që dënoj zotin Kurti dhe 3 deputet të lëvizjes vetëvendosje për hedhën e gazit lëcjeles në parlamentin e Kosovës. Publikimi i aktgjykimit të plotë të gjykatës kushtetuese i hap rrugën ushtruese së detyrës së presidentit të Kosovës Vjosa Osmani që të shpallë datën e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare që duhet të mbahen jo më larg se 40 ditë nga shpallja e tyre. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë.